10 persona janë kanë mbetur shkagosur nga shpërthimi i një prej kratereve të vulkanit më të madh në botë, Etna në Itali. Disa prej tyre janë turistë, ndërsa nga materialet e lavës kanë mbetur të lënduar edhe pjesëtarët e një skuadre vulkanologësh. Ata ishin në udhtim në momentin që lava e vulkanit u aktivizua. Ata u goditën nga ciflat e saj. Media italiane thotë se të gjithë ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Vetëm 6 prej tyre u trajtuan në spitalet e Catanias dhe Acireales. Mes të plagosurve ishte edhe një vulkanolog dhe një gazetare e BBC-s me trupën e saj të filmimit, të cilët xhiruan momentet e shpërthimit. Riaktivizimi i vulkanit nisi 2 ditë më parë me disa shpërthime të vogla në kraterin e ri juglindor të tij, i cili ushtua aktivitetet ekzistues në majtë të vulkanit.